أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار تبرانيشن مكت مجلس الله ذو الجلالة فاندريم أتاء مضريم ذبرتين ديم ذفالك الكويم. Allahun subhanahu wa ta'ala falenderojmë për begatit e tia të shumëta dhe të panumërta me të cilat Allahu dhul gjelal vazhdimisht në gëzon dhe në begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejtë përpas Allahu dhul gjelal, i cili është një pa ortak dhe pa rival. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa taala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burrë, mbi familjet i të pastër dhe ndershme, mbi shokët e tij fisnikë dhe sinqert, dhe mbi gjithë ata që sinqerisht ecin hapat e tyre deri në ditën e kiametit. Pra të nderuar, flasim në këtë serial të derseve për shenjat e vogla të kiametit. Dhe mundohemi që me argumentet e sakta nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të krijojmë një pasqyrë tek besimtarët për atë që ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka mendohet para kiametit. Dhe i përmendëm disa shenja të kaluarën, e sot vazhdojmë me disa tjera, të cilat me të vërtetë na tregojnë se ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka ndodhur. Ashtu edhe sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është edhe një dëshmi plus në vërtetësinë e pejgamberisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që neve na bind dhe mbushë zemrën me iman në vërtetësinë e misionit dhe fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot do të vazhdojmë prej atij ku kemi mbetur. Në dersin e kaluar folëm për ngritjen e dijes dhe për hapjen e ignorancës dhe rëndësinë që ka kujdesi për hoxhallarët dhe ulemat. Që sot vazhdojmë me një shenjë tjetër për shenjave të vogla të kiametit, ajo është stolisja e xhamive dhe mburja me to. Do thot për shenjave të kiametit që nga kur njerëzit do të stolisin xhamiat dhe muret e xhamive, mirë po shumë pak do të kujdesen për antarët e xhamisë, për ata që vinë dhe falen në xhami, për ata dhe që për ata që rrotullohen apo sillen brenda dhe rreth xhamisë. Edhe fatkeqësisht në disa vende të muslimanëve kjo është realitet. Ajo që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka ndodhur. Andaj në vend se musliman të kujdesen për hoxhën e xhamisë, për nivelin edukativ arsimor të hoxhës së xhamisë, ata kujdesen për muret e xhamisë. Edhe e bëjnë xhamin të madhe, e bëjnë xhamin të bukur, e bëjnë xhamin të fortë. Mirë po nuk bin hoxh dhe imam të mirë, kualitativ, i cili ka dije dhe ka ndjenja apo ka ndërgjegje të zgjuar, me të cilën do të mundohet të ngjall fen Allahut në atë vend, në atë fshat apo në atë qytet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën që bëri vet Enes ibn Malik radiallahu anhu, min ashrati sa'ati en yatabaha an-nasu fil masajid, për shenjave të kiametit ka me qenë kur njerëzit do të shtyhen edhe do të mburen njëri me tjetërin për xhamia që i ndërtojnë. Do thotë, do të shtyhen nëse ka bo dikush një xhami më një mahal të mirë dhe të nevojshme, të tjerët në mahalën tjetër pa pas nevojë kanë në bo një xhami.
Do të bëjnë nga inati dhe shtyrja me ta, jo nga nevoja dhe rëndësia dhe roli që ka xhamia në jetën e tyre. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi dhe të tjerët, hadithi është sahih. Gjithashtu Enesi radiallahu anhu si koment të këti hadithit, që ka transmetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, jetë bahau në biha, thumë la jamuru nëha illa kalila. Ata do të mburen, do të kënohen me ato xhamia, kur të ulen të avullin, të bisedojnë, kur të ulen në bërtubime dhe ndeja dhe me gjithë të bisedojnë, do të thënë, a e keni pa xhamin tonë, me dy minare. Dy minaret ka tre sherife i kanë. A e ke pa qëfar mermeri kemi vënë në xhami? A e ke pa qëfar dekori dhe stolizje kemi xhamisë? Kësi minaret nalta 70 metre kërkon nuk ka. E kësi muhabet e bëjnë me zveti. E kur shkojnë një musliman që e njën këtë muhabet në bërtubime dhe ndeje e thët e bën njët me shku për Allah. Me i falë dy rekat e namaz qatë gjami. Me falë një namaz qatë gjami. Ose me falë një gjuman qatë gjami. Kur shkojnë qatë gjami e shefë të gjamija gjusën për gjusën me e shpras dire në gjuman. Apo namaz e tjera as një safë nuk bëhet a katuni ka 5-600 shpi apo 1000 shpi. Edhe tash kë njeri ki musliman që ish i nin ata të bo muhabet me zveti dhe të ushti dhe të umbur se kush çfarë xhamie të mirë ka bën dhe e shef se s'ka xhamat çka ka me thon. Kot është ai muhabet që bëhet na për oda apo na për çajtore, për xhamiet e mëdha dhe të mira që i kemi, nëse në ton nuk ka xhamat. Nëse në ton nuk ka kush falet, nëse në ton nuk ka hoç që bëhet nasihat, nëse në ton nuk ka hoç që i mëson fëmijët Kur'an. Nëse në tonë nuk ka hoqë që ka galin e popullit dhe katunit të vetë, apo venit të vetë. Andaj, që kurse kemi thonë dhe maherët, ndërtimi i burave është para ndërtimi të mureve. Sepse me bura ndërtohen mura, a me mura nuk ndërtohen bura. Edhe kjo është njëra për gjërave që fatkecisht u ka kaluar njerëzve dhe besimtarve. I ka kaluar popullit tonë. Andaj, nëse shkojmë në rafshet tjera, shkojmë në rafshin fetar, shkojmë në rafshin politik, shkojmë në rafshin e shoqëror, kombëtar, shive se çka i mungon popullit ton më shumë, ai mungon njerëz. Ai mungon profesion apo i mungojnë burra që llafin e dhan e majn, edhe normalisht flijohen dhe punojnë për të mirën e popullit vet, i mungojnë gjithë burra që ata që thojnë edhe e bëjnë. Urin besnik premtimeve dhe fjalëve të veta. Pra çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjamin e ti në Medinë e ndërtoj për balte edhe emloj me gjethet të hurmave. Ishte për balte edhe për gjetheve të hurma, ishte gjamin shumë modeste. Mirë për ka qajo gjamin modeste, për nga Medinë sallallahu aleyhi vësallem dorën bura që shkelen fronin e Persis dhe Bizantis, dorën bura që u dorën kashqip për ndërive më të mdha e të asaj kohë, prandërisë persiane dhe prandërisë bizantine. Dorën njerëz që shkelen deri në lindjen e lartë, arritën deri në Kin. Edhe shkelen deri në perëndimin e lartë, arritën deri në Maghreb apo Maroko, badia dhe në Spanjë. Ajo xhami e vogël e bëni Ebu Bekrin, e bëni Omerin, e bëni Osmanin, e bëni Aliun, e bëni Sa'd ibn Abi Waqqasin, Abdullah ibn Amr ibn Asin, e i bëni Ubejde ibn Abi al-Jarrah, e sahabe të tjerë të cilët ishin trima dhe luaj, të cilët përhapnin ku do qofë dhe ka do qofë fjallën dhe fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjamia e vogël për bëni burat mëdhej. Sot kemi gjamia të mëdha, të bukura, të mira, të stolisura, mira, po jo të gjitha ato i bëjnë e kryjnë rolin dhe misionin e tyre. Sepse këto gjamia që na i ndërtojmë ka shtë mëdha, roli dhe detyra dhe misioni tyre është rumbullaksuar, është përkufizuar në falën e peskohet e namazit edhe gjumas edhe bajrameve. Në pak gjamia mësojnë fëmit, në pak gjamia ka ligjerata shtes plus ditve tjera përvec të gjumas për të mësuar fejnë Allahot. Në pak gjamia ka qendra rekreativo arsimore për tri dhe treja tona. Pak gjamia kanë medrese që i shkollojnë tri dhe treja tona. Ankone për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, gjamia ishte shkoll, ishte universitet, ishte shtab, ishte parlament, ishte vend
ku shëroheshin plagosurit, spital, ishte vend ku burgoseshin të rëbruarit nga luftat e kështu më radh. Dhe të gjitha rolet që sot i luajn institucionet e shumta dhe me hargjimet e mëdha i luajn të xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë e kuptoj që sot një xhami ndoshta me vendin ku falet nuk mund të bëhet edhe universitet, edhe parlament, edhe spital, mirë po. Nëse ndërtohet xhamia si kompleks, si qendër islame e cila ka në vetë edhe objekte shtesë, ka mundësi ta luajë atë rol. Sidomos tani me privatizimin e arsimit të mesëm në vendin tonë, duhet të mendojnë ata që ndërtojnë xhamia që në suadhët të xhamisë i bëjnë edhe shkollat. Se dallon një shkollë e cila është në brendinë e xhamisë apo afër xhamisë, edhe një shkollë e cila është shumë larg xhamisë, që mas paku ata nxans kur doin të falën e kanë xhamin afër më u fal. Mas paku nuk do të kenë problem të falin namazin në xhumas, e nuk do të kenë nevojë nxansit tanë për shkolla të mesme të mblidhen dhe të falin në për klasa të caktuara apo në sallë të sportit apo dikun tjetër. Mas paku është që ai fëmijë që 8 vjet apo 4 vjet i ka rënë në shkollë në mbrendit e xhamis apo afër xhamis, mjafton që ai fëmijë rritet duke pa minaren e xhamis, duke ndëgju ezanin e xhamis, duke i pa njëti duke hyrë, duke dalë nga xhamia, e ndoshta edhe këtij mbushet mena një herë edhe ai me hin xhami. Do thot ata që mendojnë të ndërtojnë xhamia në vetë tyre, le të kenë parasysh edhe këto elemente nëse dëshirojnë që xhamia ta ketë kuptimin e vet ashtu sikurse ka patur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Ebu Sejid el-Khudriu radiallahu anhu duke të reguar xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë sakful mesjid min jridin nakhl, sikurse përmenda ishte bërë me gjethet e hurmave, wa amara Umaru bi bina' al-masjid, e Omer radiallahu anhu urdhnoi të ndërtohet xhamia dhe të shtohet, tha a kunna an-nas min al-matar, e bëj xhamin që të mbron njerëzit nga shiu, wa iyyaka an tuhammira aw tusaffir, e kujdes mëse lyj me të kuqe apo me dverë, fëtef të tinë në nësë, e të bëjë shpit në njerëzve. Dhe të Omer Adela është mundu që gjamin mështë të njërosë, e të bëjë shpit në për njerëzit. Që gjithë modeste, mështë këtë shumë argjime, për të jetë efikase. Andaj, na sot balafaqojme një fenomen që ndëtojë një gjamin me 1 milion euro, që pa dyshim është një shumë shumë e madhe. Edhe ja vlente po të realizon të kjo gjami qëllimet e veta, ja vlen, edhe 10 milion ja vlen, se që njëzit jabë i ka 1 milion për shëpjat e veta. Ande stolisja dhe dekorimi gjamiës, si kur që nga mëzit sa ulema, bëhet krasim me stolisjen dhe dekorimin e shtëpijave të tyre. Mirë po, nëse ja arin qëllimet e vetë, ja vlen, po nëse nuk ja lunë rolin e vetë, edhe nuk ja arin qëllimet e vetë, atër pse gjithat të tolla një argjun këto objekte. Thot Imam Munaviu rahimullahu ta'ala duke komentuar këtë hadith, thot fa zakhrafatul masajid wa tahlitul masahif manhiun anha, dekorimi dhe stolisja e xhamive edhe lyrja e mushafëve me ari që kanë qenë traditë e atërshme, shkruarja e mushafëve me ngjyrë ari apo lyrja e kapakeve apo skajeve të mushafëve me ari, thot janë vepra të ndaluara, li anna dhalika yushghilu al-qalb, sepse me këto vepra e angazhon zemrën, u yulhi anil khushui wa tadabburi wal huduri ma Allah, dhe të largon nga frikë respekti për ulja, meditimi dhe tjetë i pranishëm zemrë jote në komunikim ma Allahun dhul gjelal. Thot vëllëdhi alehi shafiijetu anë të zvika lë mesjidi walau lë kaabët e vidhehebin au fidhatin haramun mutlakan, edhe si pas medhebit e imam shafiut rahimullahu ta'ala, stolise e gjamis me ari apo argent, nëse është edhe qabja në pyetje, është haram 100%. Pra, kjo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sot është bërë realitet, e shohim me sytë tona. Andaj duhet të jemi të kujdesshëm, e vigjilent që të mundohemi të bëjmë gjamiat efikase. Edhe qëllimi i këtyre porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që mos t'i japim rëndësi mureve e ndërtesës, e të harrojmë brendinë e xhamisë, e të harrojmë imamin e xhamisë, e të harrojmë mualimin e xhamisë, e të harrojmë khatibin e xhamisë, sepse një xhami bëhet e madhe, bëhet me pesh, bëhet me rol atëherë kur ka imam të mirë, mualim të mirë dhe khatib të mirë, edhe nëse është me çerpiç. Edhe nëse është me qertë piq.
Andaj sot njerëzit, kur nisen edhe indezin veturat e tyre, me shku me falë gjumon, a shkojnë e falin gjumon të gjamia bukur, apo të gjamia që khatibi është i mirë? Zakonisht njerëzit nisen special me vizitu gjamiat ku khatibi është i mirë. Edhe nëse qëllon edhe gjamia e mirë, atër bon dy sebepe dhe dy shkache. Ama hutbeja e mirë, hoxha e mirë, nasihati i mirë është ajo që jem bledhë gjematin, e jo muret e gjamis. E jo dekori i gjamis. Edhe qëllimi i këtyre policive është mu kjo që ne si musliman, ma te për të investojmë në edukimin e ogjallarve, e ulemave, se sa në ndërtimin e mureve. Se nëse na duhen neve 10.000, 15.000 euro për me kry fakultet një hoqë, me 1 milion euro na muna me nxerë 200 ogjallarë. E pra du të me mos. E me ndetu një hoqë është ma me rëndësi sa me ndetu një gjami. Se ku ka hoqë të mirë, bot edhe gjamia. Ama ku ka gjami pa hoqë të mirë, shemët edhe gjamia. Shemët edhe gjamia. Kemi raste, ku ka ndërtuar muslimant nga bamirësia e tyre dhe sadakaja e tyre, gjamia në vende ku s'ka musliman fetar. Edhe sot në këto kore, në këto vite, ato gjamia janë shëndruar në ahër, ku janë ruajt bagëtit. Kjo ka ndërë Shqipni. Se ka ndërë musliman nga jashtë, ku ka ndërtu gjami. Por, para se me ndërtu gjamin, s'ka ndërtu hoqë. Nxërtu gjamia e s'ka pas kush i bën nasihat ata musliman. S'ka pas kush e thet ezani. S'ka pas kush i nxit ata në punë të hejrit. Andaj edhe gjami ka me të shkret, e me kalimin e kohës është prish, e me kalimin e kohës është bë ahër për kafsh e bagëti. E kjo është porosia dhe mesajë që du të marim nga këto vëretja apo paralajmërimet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E teta, dhaja'u l-emaneti, humbja e amanetit. Humbja e amanetit është peqenjave të kiametit. Kur flasim për këtë element, edhe secili prej neve e pyet vetveten, a thu sot mundesh me gjetë burr që e man fjalën? Do të dikush më thotë po, valla ka, alhamdulillah. Po nën ditë valla thotë bishumve jam djeg. Bishumve jam djeg. Do të na kemi musliman që falin 5 vakt namaz, që i kemi shok, ku të vjele punat e fjala dhe besa e dhanë, haron të mban besën e të mban fjala. E më sflasin për ata që nuk falen, e më sflasin për ata që janë jashtë të gjamis, e për ata që nuk kanë lidhe me din edhe me iman, me islam edhe me Kur'an. Ato, i qohen edhe bin me flet, zgjohen më njës edhe i zen nata, duke mashtu, duke trathu dhe duke luqë fjalët e veta. Kjo është realiteti. Edhe ky realitet është vërtetim e asaj që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu: "Bainama nahnu wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi majlisin yuhaddithu al-qauma ja'ahu a'rabiyyun." Ishim së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në mëjlis. Ai na mante ders nasihat. Erdh një Arab, një beduin, e tha, meta saa, kur ka me ndodhë kiameti? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flitke, mban të ders, të regonte, a i ndërhyni pa e prit për të ndërpret lafin e vetë, fjallën e vetë. Ndërhyni dhe piti kur është kiameti. Fe me dha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ju hadith, e pejgamberi sa me vazhdojnë muhabirin e vetë, nuk e nali. Fe kale ba'du l'kohum, e disa njerës fillun me thonë, a ndëgjoj për nga mesëm këtë pyjtja, për nuk e ndëgjoj. Tje thënë, e ndëgjoj për nuk i përqeti. Tje thënë, jo nuk e ndëgjoj. Kure përfundoj fjalimin e vetë për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem, tha, ejnë e rahu sa'ilu anisa, ku është ajë që pyjti për kiametin? U që e tha, ha ane ja Rasulullah, që ku jam, tha, unë jam ajë që pyjta për kiametin. Atë tha për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem, fejda dhujat il emane fën të dhirisa, ku të hum amaneti prit e kiametin. E tha, ki Arabiu, ki Beduini, tha, kejfe i dhaatuha, si humbet amaneti, ta për nga meri sallallahu alaihi wasallam, idha dhusid el emru ila gajri ahlihi,
فانتظر الساعة. Kur t'ja japim gjërat njerëzve që nuk e meritojnë prit të kiametin. Kur t'ja japim përgjegjësit, detyrat, postet, atyre që nuk e meritojnë prit të kiametin. Sot, kush i udhëheqë muslimant? Sot, kush i ka në dorë punët e muslimanve? Sot, kush i ecë për para punët e muslimanve? Ata që nuk e meritojnë. Ata që nuk e meritojnë. Edhe kjo paska ndodh. Paska ndodh ashtu si kur se nga ka treguar për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Kur t'ja japim punt, përgjegjësit, detyrat dhe postë atyre që nuk u takojnë, atër prit të kiametin. Duke nisë që nga çështjet e fesë, e deri te ata më të thjeshtat, zakonisht udhëhiqen për atyreve që s'kanë frikë Allahun dhul gjelar. Që nuk kanë bindje një premtimet dhe kësimet Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, kjo që nga peshenjave të kiametit. Thot imam Ibn Hajeri rahimullahu ta'ala se kjo hadith është përmend kapitullin e ilmit. E thot, lirshmëria e këti hadithit me kapitullin e ilmit është se zakonisht kur përhapet injoranca tek populli, atëra lejojnë ata që ta merë përsi për të kryjnë punët e ati popullët, ata që nuk e meritojnë. Në kur humbet dia dhe përhapet injoranca, kur nuk e lujnë ulemat rolën e tyre orientues, udhërëfyës, sqarues, ndarës të vërtetës nga e kota, në ato momente kur dominon injoranca, njerëzit u e japin përsi për detyrat dhe postet dhe obligimet atyreve që nuk i meritojnë. Edhe kjo është peshenjave të kiametit, sepse atëre kur ka ilm dhe dije, atëre ka edhe, do thot hapsir që ta marrin pushtetin ata që kanë dije. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se amaneti ka mu ngrit nga zemrat e njerëzve. Amaneti do më në qenë kanë zemër. Amaneti dhe besnikria po lidhet me imanin tanë. Me besimin tanë, andër aqë sa ka besim, aqë ka amanet, aqë ka besnikri. Që ku se ka edhe në hadith për nga meri sallallahu alaihi wasallam, la imanet e limen la iman në lehu. Ska amanet e që ska iman. Ska besnikri e që ska din edhe ska iman. Shtu li dhe në gjanët. Andër aqë sa ma shumë ka iman, aqë ma shumë ka besnikri edhe amanet. Aqë sa ma shumë humb imani, aq ma tepër humb edhe amaneti. Se imani pas ka e ka venin zemër, edhe amaneti e pas ka venin zemër. Thot Hudhaifet e Ibnul Jeman, radiallahu anhu, haddethena Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithejni. Ne i tregoj për nga meri sallallahu alaihi wasallam dy hadithe. Raitu ahadahuma wa ana antadhurul akhar. Njonin e kum po. Ne i tregoj për nga meri sallallahu alaihi wasallam dy gjona. Njonin e kum po me syte mi. Edhe janë të e pritë më ndodhë tjetra, shiko? Janë të pritë më ndodhë tjetra. Ska dyshu këj sahabe, se ajo që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka më ndodhë, ska dyshu. Andë janë të e pritë më ndodhë tjetra. Që ka më ndodhë sigurisht. Po normalisht se Hudhaifet e Ibn Jeman ka qenë sekretari për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha sekretet i ka patur këj burë. E pse ja ka të reguar për nga meri sallallahu alaihi wasallam këti sahabiu të sekrete? Sepse ka qenë burë. Ka pos amanet, fjarë si ka qitë mejdan, ata që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka thonë maj për veti, askush si ka ditë. Shok i ngushtë i ka qenë Ebu Bekri, i pejgamberit a islam. Që ka të regu? Omeri që ka të regu? Hudhejve që ka të regu? Pasaj, Ebu Bekri khalife, ama Hudhejve që ka kaldu, ata muhabete, as Ebu Bekrit. E as omerit, as kujt, pse kanë qenë sekret të cilën ja ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm Hudhaifa ibn Jemanit. Edhe ka marrë sekretin. Pse ka pas amanet fuqishëm, i ka ditë emrat e munafikëve. Edhe është munduar se Omeri në bisedë me Hudhaifën me provokime dhe ngacmime ta kupton se jo kush është në atë listë. Jo. Nuk e ka interesu për tjertë, po është interesu dhe e ka prekupu vetje ti, aj mos val është në atë lisën e munafikve.
edhe është mundu me muhabet me një diplomacie të anëzirë një laf që a është kënë qatë list apo nuk është që ka pas gajle si ka interesu se kush është list a na me paskon I shmenit vazhdimisht avër të dina se kush është në atë list që nesët kishti muhabet se je informat për dorës par kër e shetë të avërin atë informat bosh I maf bosh I maf A zë meri qatë gale ka pas, vet ashtë, kër e ka marrë vesh indirekt se nuk është, u ka ratu. Pastaj, qa ka bon? Pastaj e ka shiku e Hudhejfën, radiallahu anhu. Kujtë e ka falë gjenazën, e ka falë. Pse se ka ditë se ki I din munafiket dhe zva falë gjenazën munafikave. Kujtë se ka falë edhe kujtë se ka falë. E ka pas një falëdoj orientiri që thotë atë. U dhërëfyjësi në punë e munafikve. Mirë po shikoni, besnikria si lidhët, në modon hadithin e amanetit, e transmeton njëri amanetit. Janë interesant disa elemente të hadithit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot hadathana Rasulullah hadithaini. Ne ka dhënë dy raste, dy sende. Një e pash me sytitën po e pres. Thot hadathana an al-amanata nazalat fi judhuri qulubi ar-rijal. Thot na ka treguar se amaneti rrin në rrojt e zemrave të burrave, shikoni. Amaneti rrin në rrojt e zemrës së burrave. Temel zemrës është amaneti. Do më një zemrë që s'ka amanet, s'ka temel, andaj ndryshohet ajo. Her me atë, her me ketë, her me atë, her me ketë, her kështu, her ashtu, lëviz, përmbyset, rotullohet, se s'ka temel. Nuk është stabil. A zemrë besimtarit që ka imanin edhe ka amanetin, është stabil se ka temel. Do të ka zbrit amaneti në rrënjë e zemrës e burave. Thumë alimu minë lë Kur'an, e pastaj e mësuan Kur'anin. Thumë alimu minë sunne, pastaj e mësuan sunnetin. Edhe kjo e forcoj edhe ma te për amanetin zemën e burave. Shkoni, kjo adith të regon se një definicion që na e flasim shtune në muhabete pak ma të vogla, se themi se njerëzin danë, fillimisht dy kategori, bura dhe jo bura, e masene, musliman dhe jo musliman, e të sunetit, e të bidatit, e të mirë, e të këqe. Ama fillimisht bura dhe jo bura. Se këtë rast u përmend amanetin zemrat e burave para Kur'anit edhe sunetit. E masëne u temelos, u forcu, edhe ma tipën me Kur'an edhe me sunet. Me din edhe me iman. Ama aj që është bur në gjahilet, me të bur edhe në islam. Aj që së është bur në gjahilet, së është bur asë në islam. Edhe këtë për e shofna me sytë tonë, njëtën tonë, për diqme si gjemat dhe si musliman. Shumë veta fillojnë me falë namaz. Shumë veta I praktikojnë sunetit e fesë. Mirë po nga sjellë e tyre del shesh mungesa e burrnisë. Mungesa e besnikërisë, e amanetit. E cile bëhet shkak dhe penges për të afruar njerëz tjerë. Se tabiati nuk është ujë. Huji nuk ndrohet për një natë. Për çfarë shumë më rëndësi kush e ka në burr me të burr. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idha faqihu." Të zgjedhurit në ignorancë, të parët në ignorancë janë të parët në islam nëse e kuptojnë fen Allahut. Lideri mbetet lider. Imitatori mbetet imitator. Inovatori mbetet inovator. Intelektuali mbetet intelektual. Inteligjenti mbetet inteligjent. Burri mbetet burr. Nuk ndryshon. Vetë se I shtohet burrnia edhe më shumë. Edhe kundërt e kundërt. I mari, ahmaki, I pagjenshmi, domethënë mendjeleti, jo burri, edhe pse fal namaz I kanë këto cilësi me veti. Kjo domethënë që ulte Allahu dhul xhelal, po shoqëri nuk mund të thos punë. Edhe ti si musliman e ke me rëndësi që me ka lidh punë, edhe me ka mund të askrysh një punë. Më thë basët, u hadethen anë rëfëihja, e pasaj të regoj për nga mërë, se ka mund ngrit kjo amanet nga zemrat e njerëzve. Duke thonë, jenamu rëgjullu në umete, bjerë njeri më gjumë me fletë, fa tuk badur emanet e min kallibihi, e Allahu dhu gjelal, e merë amanetin nga zemrat e ti. Bjerë në gjumë, ja merë amanetin nga zemrë ati. Fa jadhillu atheruha, mithlu atherë lëkat.
e i metet shenjë në zemër e të amanetit, sikur se një pik, dhe më thonë, e keni pa për shemë në roba, kur bjerë diçka dhe ja merë në gjyrën pak ma shumë, një pik, e tilë. Dhe dhe të amarë amanetit, po metet një gjurëm, e cila duket, po pak. Fejet ka etheruha, thume jenamu në umeten, e pastaj dit tjetër bëndë gjumë për sëri, e merë Allahu amanetin, fejepka e theroha mithlel me gjelli, ke gjemerin dhe hrëgjet hu ala rijlike, fa nafata fetarahu mund të biran. Tho të sikur se gazë, kule djekë di kanë, se li e bon një shenjë kuqen komën e ti. Fejus bihun nasu jetë baja una, e kur qohen saba njëzit me blehë dhe me shqit, fela je kadu ahadum ju eddil emanete, nuk gjen askans që është besnik dhe ka amanet në shqiblerin mes tyre që ndodhë. Fë ju kanë, e do të vjerë puna me thonë njëzit, inë fi beni fulan, rëgjurën e minën. Në qatë popull, në qatë katon, qatë mahal është një njëri besnik. Do më thonë, këtë mahal, këtë popull, këtë katon i shkun. Vesh një njëri e pas kam besnik në të vend. Wa ju kalu li rëgjuli ma a kalahu, wa ma adhrafahu, wa ma ajedahu, wa ma fi kalbi mithkalu habbeti kardelimin iman. Ka më ardhë koha, që kanë mi thonë dikujt, sa i menqëm, sa i qytetrum, sa durimtar punë të veta, thotë, mire po, s'ka me pas në zemën e ti, as një grimës të imanit. Ose s'ka amanet, vlerësimi ka me qenë i pa bas. Të keqë që kanë mi thonë, si filoni s'ka, njeri matë menqëm, matë mirë, ma strateg, ma analist nuk ka, se filoni. Sot në kemi që shtu, njerës që shtiren si analist, në rafsh komtar, thurin strategji komtare, mire po, kër vjetë puna e fejs, si të mos fejs islame, i vjen ronë të përmen si një faktor i rëndësishëm për mbjetesën e kombi tonë. Edhe kër bën intervju me gazeta katolikve, përmen se popull i shqiptar është popull që e ka marë krishterizmin drejtë për zhëtë nga apostojtë. Edhe e tregon si vlerë të madhe. Edhe kur e gjatë intervistës kush e lexon, e shef se aty puna e islamit askund nuk përmendet si element pozitiv. Haron ai njeri i cili e shet veten si analist, si bab i shqiptarëve në Maqedoni, si njeri i mençëm, vizionar, si në Allah e ka sprovu me smundje të ndryshme, haron me tregu se shqiptar ka pas edhe në Zar, edhe në Kroaci. Shqiptar ka pas edhe në rek të keqe, ka dibra të shku, mirë po atje mos ka shqiptar, atje janë bo Macedon, ortodoks shqiptar që kanë qenë. E katolik që kanë qenë Kroaci janë bo Kroat. E musliman që kanë jetu e në viset e tokës shqiptare, ata kanë betë shqiptar akoma. Mirë po, nga kompleksi që kanë dhe islamit, edhe urejtje që kanë dhe fes, a i mundohet maksimalisht ta eliminon rëndësin dhe më thonë e islamit në indin dhe thurjen dhe përbërin e kombit ton shqiptar. E tash bota kejt kër flasin për te, flasin si njeri madh, filozof, analist, dikush najgari i thot fenomenolog, se shpesher e përmen fjallën fenomen. Mirë po, për qatë njerëzit mendojnë se është ma i mirë në Maqedoni. Si kur se ka arrët këtë hadith, thë njëtë sa i menqëm, sa i qytetrum, sa bërlim për në vetë, mire për në zemën e ti s'ka asë një grimës të imanit. Pse? Se s'ka amanet në vlerësimin e njerëzve. Pasë e thot, o lekat eta aleje zemanun, thot Hudhejfe i bën Jaman, vazhdojnë hadithin, thot, o lekat eta aleje zemanun, o ma u bali e ju kumba ja ato, dhe të ka më ka ardhë një ko, që se kam gali ku tja besën, le in kene muslimen në rëddehu alën islam, nëse është musliman, për hatër të islamit. Dhe të fe emme ljom, fe ma kun të ubaj illa fulanën e fulanën, dhe të në kone par, kuj dush që kështë dhonë besën, sepse islami e kështë të rrunë në besnikri. Dhe të esot me ardhë puna, se një ja besën,
përvec se filanit edhe filanit, sepse numri atyre që kanë amanet dhe besnikri është paksu. Dhe nëse klasojmë këtë që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe atë që është realitet në jetën tonë, do të shohim se ashtu si kurse ka tregu, ashtu edhe është. Shenja e nëntë e vogël e kiametit. Pasimi i adeteve të huja. Nëse nalemi flasim për këtë temë, një temë plot duhet më bë. Se nëse fillojmë edhe numrojmë adetet e huja që kanë deportuar në mesin e familjeve tona, janë pa numër. Janë pa numër. Edhe ndikimin e këtë që kanë ato në vedien tonë, prindërve dhe fëmijëve tonë, në vedien e popullit tonë, janë gjithashtu të shumta. Edhe këtë kjo si vërtetim i asaj që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por për mos më bëhet të tepërt, do ta lëm këtë ders për këtë pjesë të gjithës për desin e ardhshëm, duke lutur Allahun dhul xhelal që të na jap iman dhe amanet, të na jap khair, të na jap zemër mirësi, e shpëtojmë dunja, e shpëtojmë në ahiret, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala muhammedin, wa ahiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.